Barcelona i ka dhënë lamë të mirë në Europa Ligës pasi i unë poshtë në Old Trafford nga Manchester United me rezultatin 2-1. Katalana si të zhvillua një pjesë të parë pozitive, ku edhe kalua në avantaj në minutën e 17 me Levandovsin. Zvendësimet e kryera nga Ten Hag në pjesën e 2 të rezultuan decizive për fatin e djajve të kuqë, të cilët siguruan fitoren me dy Brazilian. Filimisht Fred që sodi barazimin dhe më pas e Antoni i cili vullo si kualifikimin. Në Francë, heroj Juventus i tishte Di Maria me një triplet ndaj nantë, duke avancuar më të i bardezint. Vendësit luajtën me një lojtar më pak për es 72 minuta. Kualifikim më te arritën dhe dy skuadra Gjermane, Union Berlin e Leverkusen. Këta të fundit arritën të këthejnë rezultatin në ndeshje se par ku në poshtë në shtëpin nga Monaco. Union Berlin konfirmoj formën e mi që po kalonë në kampionat duke më poshtru pa problem holandezët. Roma e Jose Mourinho së në Olimpiko ndaj Salzburgut 2-0 teksa kësa gullat u shënua nga Belotti dhe Dybala. Edhe në kompeticionit jetër Evropian për klube, konferencë ligë, nuk pati surpriza, Texas skuadrat që fituan ndeshjen e parë arritën të kualifikohen për në fazën çerek finale.